Po Gradeci, qytet rajonal, është një nga tri pikat e strategjisë të programit tonë, theksoi kandidatja e majtë për bashkin Po Gradec, Diana Mile, gjatë vizitës ja u bërin në bashkinë e Strugës. Vizita jonë në komunën e Strugës është fillimi i mbar i bashkëpunimit të mëtejshëm, tha Mile në këtë takim. Kandidatja e majtë për bashkinë e Po Gradecit u prit nga kreu i bashkisë së Strugës, Zaidin Sela, ndërsa shoqëroi nga stafi i saj mbështetës, konkretisht nga Mimoza Gusho, Genti Çala dhe Blendi Çomo, si dhe një përfaqësi biznesi pogradecar e mbështetur nga Artur Çorbaxhi. Thellim të programit të bashkëpunimit ka kërkuar Mile në këtë takim që liqeni Ohrit të mos ta ndaj kufirin me Strugës dhe Ohrit. Në pjesën e programit që unë kam parashtruar edhe kam shkruar, me të cilin jam prezantuar qytetarëve, duhet t'ju transmetoj dhe juve për atë pjesë të qytetit që ne mendojmë si një qytet rajonal, sepse nuk mund të mendojmë zhvillimin e Po Gradecit, Buz Liqenit dhe Ohrit pa një zhvillim të përbashkët si midis tre qytete dhe që përmbledh. Dhe një nga indikatorët të rëndësishme të Po Gradecit e kam menduar qytetin rajonal. Dhe kur më flas për qytet rajonal, pa tjetër që jo vetëm në anën e lëvizjes midis Po Gradecit, Strugës, duhet të mendoj në të ardhmen. Në programin tonë kemi shumë të përcaktuar edhe pikat e tjera të bashkëpunimit midis nesh. Dhe ne kemi një pjesë të përfunduar bregu nga anën e Tushanishtit dhe Po Gradeci ka përfunduar, ndërsa pjesa e Linit dhe ne duhet të vazhdoj projektin me projektin gjerman i cili deri tani ka realizuar këto. Është shumë e rëndësishme mendoj kjo pjesë sepse është kontribut shumë i madh për liqenin tonë që është si përbashkët. Por edhe një nga gjërat më kryesore që është turizmi, me të cilin ne duam të nxisim edhe të rrisim zhvillimin ekonomik të Po Gradecit.